Kylloj projektimi të paktën deri në këtë javë e nxjerr socialistët me një mandat plus të sigurt. Në qarkun ose 851. Në qarkun e 851 nëse e merr lapaj sipas shifrave, po prap krahasuar se këto janë shifrat e 2021-shit, pra kjo është shifra 4.42 që nuk i prodhoi LSI-s një mandat. Nisur nga sondazhi, është shumë e afërt LSI-ja me partinë, me Shqipëria bëhet, pra dhe Shqipëria bëhet këtu themi është shumë larg. Ka një potencial për të kapur mandat. Por shikojmë nëse do t'i prodhojë pra shikojmë që nga sondazhi Partia Socialiste ecën drejt mandatit të 9. Partia Demokratike e sigurt që ka humbur një mandat. Partia Demokratike e sigurt që humbi një mandat. Atëre, kalojmë pak te qarku i Fierit, i cili është një qark shumë interesant, betejë pritet të jetë shumë e fortë për shkak të dy drejtuesve kryesor politik që janë drejtues kryesor politik edhe në Tiranë, Partisë Socialiste dhe të Partisë Demokratike. Dhe këtu i kemi bërë një të pyetje, pyetja fillestare është votoni më shumë kandidatin apo partinë, edhe këtu shikojmë që më shumë pra votojnë partinë. Dihet që qarku i Fierit është një qark ideologjik i majt. Pra le të themi edhe votuesit e djathtë edhe aty janë ideologjik, pra janë më pak se të, po janë një bërtham e fortë e të djathtës, themi tradicionale, të persekutuar, të internuar etj, pra janë një bazë e mirë, pavarësisht se kanë qenë gjithmonë më pak. Por mos harrojmë që në 2021-shin ama, pavarësisht se Partia Demokratike dhe aleatët e saj humbën zgjedhjet, rezultati i qarkut të Fierit në vitin 2021 ka qenë një surprizë. Rezultati ka qenë gjithmonë, këtu Partia Socialiste ka luajtur duke fituar gjithmonë për mandatin e 10, por për arsye që socialistët vetë nuk kanë qef të t'i thonë, në qarkun e Fierit dhe mos në zonën e Lushës pati një rënë. Kjo bëri që socialistët që zakonisht fitonin 10 mandate, praktikisht morën 9. Ndërkohë që demokratët, cilët zakonisht marrin 4 deri në 5 mandate, morën 6. Zakonisht këtu demokratët kanë marrë 4, por kësaj dhe LSI-ja ka marrë 2. Po në 2021 ndodhi një anomali. Pra, po LSI-ja ka marrë gjithmonë 2 mandate në Fier, ka gjithmonë për 2 mandate në Fier. Por ndërkohë anomalia ishte që themi LSI-ja këtu në vend 2 mandateve mori 1, pa anomalia më e madhe ishte pikërisht që socialistët humbën 1 mandat. Dhe rezultati është ky që pra ky ka qenë nga rezultatet më të mira ndonjëherë për Partinë Demokratike dhe aleatët e saj. Pra nëse ti i mbledh edhe në përqindje, shkuan gati 44-45% dhe morën 7 mandate si opozit. Pra ky ka qenë një rezultati më i mirë historik ndonjëherë i themi i armiqëve dhe kundërshtarëve të Partisë Socialiste në vitin 2021. Po si paraqitet situata në vitin 2025 bas sondazhit të Anxhir Çerke dhe ABC News. Ta shikojmë pra, kjo është tabela. Kjo është tabela e Fierit. Tu shikojmë pra që Partia Socialiste shkon në 57, janë gjitha rezultatet maksimale. Rezultatet të detajuara do t'i gjeni në faqen në apcnews.al, por rezultatet maksimale janë këto: 57.3% për Partinë Socialiste, 39.2% për Partinë Demokratike, ama plus Partinë e Lirisë, pra Partia e Lirisë është këtu brenda. Shqipëria bëhet 3.5%, Mundësia 1.7%, 1.7% Koalicioni Euroatlantik, 1.3% PSD-ja, 1.1% Lëvizja Bashkë. E thënë këtë, asnjë nga partitë e vogla këtu me këto shifra nuk prodhojnë asnjë mandat. Dhe të gjitha këto përqindje do t'i shkojnë partisë më të madhe apo Jolandi. Po, sepse Partia Socialiste nga 52% po unë po marrë mesatarë, ka shkuar në 55%, pra është rritur 2% në po marrë Regjia, nëse mundeni, në nxirrni në Spider 2021-shin dhe këtë hartën time këtu. Ndoshta Ana Shmeja nxirrni 2021-shin dhe këtu e mbajmë me hartën që po vizatoj unë. Për treguar ndryshimet në bazë të sondazhit që ne kemi bërë krahasuar me vitin 2021, e keni votimin e 2000, ashtu, bravo. Atëherë që shikoni edhe nga ekrani, në vitin 2021, shikoni që nga 44% që ka Partia Demokratike plus Partinë e Lirisë, tani është në 39.5%, pra ka humbur gati 5 pikë. Ndërkohë që Partia Socialiste nga 52.7% ka shkuar në 57.3%, pra diku te 4.5% rritje. Tani, ndoshta këto janë gjithë vota që kanë shkuar nga e djatha në të majt, apo janë vota të LSI-s, kryesisht Martin që këtu shkojnë majtas, pasi le themi edhe LSI-ja
sidomos në këtë qarkun e Fierit, ka qenë agresive, por ka qenë gjithmonë, ka votuar LSI-n, pra nuk është një parti që ka shkuar, votuesi ka shkuar te PD-ja. Sigurisht, ka rënë shumë LSI-ja, ndërkohë që është edhe fakti që ka rënë shumë edhe Partia Demokratike. Shto faktin që aty është kryetar apo shef Gazmend Bardhi, që ka qenë një njeri problematik në marrëdhëniet e Partisë Demokratike të Sali Berishës me Partinë Demokratike të Lulëzimit. Do më thënë një personazh shumë i dyshimt edhe në radhët e demokratëve, unë mendoj që ka ndikuar që tjetë kjo gjendje. Pastaj, po të shtojmë edhe partitë e vogla që i shkojnë, është më mirë mos e shohësh sondazh pastaj se s'di. Tretika mund të them po, vetëm një gjë që t'i kthehemi atëherë një sekond, atëherë t'i kthehemi te mandatet. Atëherë minimalisht mandati i LSI-s në këtë rast apo që t'jemi shkon tek PS-ja. Që shkon te PS-ja. Pra, mandati i LSI-s me këto rezultate që ne kemi shkon këtu dhe 10-a duket e sigurt për Partinë Socialiste këtu, por ajo që shikoj unë është që 6 ajo pa. A i mban 6 Martin? Nuk besoj. Pasi shikojmë që partitë e tjera ndoshta nuk prodhojnë mandat, nuk shkojnë ke 7.1%, po nëse ti mlidhet gjitha bashkë, shkoni gati 10%. Prodhojnë mandat, është shumë e rëndësishme të thuhet që ky mandat ka shumë mundësi që t'i shkoj Partisë Socialiste dhe të bëhet me 11 mandate. Pra ju thoni që Partia Socialiste shkon drejt mandatit 11? Landi? Si pas e logjike, po. Si pas asaj që farë shojmë ne, nga të dhona del që Partia Socialiste ka një rritje vetë votat e saj, me sa duket votat e LSI-s mund të kënë kaluar ke Partia Socialiste, e cila mos harrojmë 2021 ka qenë rreth 7%, ose 12.000 vota nëse do e themi kështu. Partia e PD-s ka një rënje rreth 5%, me sa duket votat e PD-s janë shpërndar tek Shqipëria bëhet mundësia e kështu me radhë, dhe nuk arrin dot maj numrin 6 që ka pasur në 2021. Pra po flasim, jemi gjithë dakord që ka sigurt 5-ën, po nuk ka 6-ën. Ka të sigurt 5-ën, mandatin 5, po nuk e ka... Pra 5 të sigurt... Po 6-ën jo. Pra, PS-ja e thoni 11-ën me pikpyetje, edhe 6-ën me pikpyetjen. PD-ja dhe aleatët e saj kanë 6-ën me pikpyetje. PD-ja ka 5-ën sigurt dhe 6-ën shumë të pasigurt. Nuk e di se sa e sigurt është 11-a dhe nuk e di se sa e sigurt është 6-a. Po pra. Po 10-ën me 5-ën e dim, po është një mandat, ama një gjë e dim, Skënder, një gjë e dim, ne nuk kemi të sigurt, po një gjë e dim, që asnjëra për këtyre këtu nuk arrin dot të prodhojnë mandat. Nuk arrin të prodhojnë mandat. Po ky është problemi. Me këto përqindje. Dhe problemi është në bazë të kodit, gjithë këto vota nuk humbin. Nuk është se këta digjen. Këta diku shkojnë. Do shkojnë këtu, vota rialokohet. Apo do shkojnë këtu. Shkojnë ke fituesi. Është logjika e sonte, është e njëjta logjikë me sondazhin e parë. Do me thënë, partitë e vogla të cilat u shfaqen si një, do me thënë, si një surprizë, praktikisht nuk arrin tek mandatet. Duke qenë se nuk prodhojnë mandate, këto vota duke ju afruar ditës së zgjedhjeve, kjo është logjika e tëra, logjika themelore, duke ju afruar ditës së zgjedhjeve, këta votues që janë të partive të vogla, shumica prej tyre zgjedhin partinë. Atëherë, se s'kemi kohë të shohim në tabelën e fundit, po. Përgjithsisht ndodh dhe edhe tutet ne, s'ka si të ndodh ndryshe nga bota, ndodh që zgjedh partinë kryesore. Okej, atëherë, po Skënder? Jo, duhet dim një gjë që Fieri, në qoftë se zgjedh nga 12 qarqet, për të materializuar ose për të simbolizuar atë që mund tjetë rritja e PS-s mandate, në një kohë që vështirë dhe realisht konsumi që e ka nga qeverisja, është më i pari që merret si shembull. Pra, aty rritja jepet 1, por ndoshta edhe 2. Pra, atëherë që ta mbyllim Fierin, jemi dakord. Në një kohë kur PS-ja mundohet të ruaj kuotat në qarqet e tjera në raport me 2021. Okej, atëherë do flasim për atë, se do flasim tani për sondazhin në shkallë kombëtare, për në pak minuta që na kanë mbetur, por ndërkohë pra jemi dakord që ta mbyllim analizën. Në sondazhin, pas sondazhit anti-Riçerke, Partia Socialiste në Fieri rikuperon mandatin e 10, të cilën e humbi në 2021, dhe Partia Demokratike dhe Partia e Lirisë humbin një mandat, shkojnë 5, mbetet një mandat, mandati 16, i cili nuk prodhohet nga partitë e vogla, nuk e merr dot asnjë nga partitë e vogla, pak nga sondazhi ynë, dhe në bazë kohët elektoral duhet të shkojë o Partia Socialiste o Shqipërisë Mallështore. Lami e ta, citoj, ndoshta më afër është
është koalicioni i Partisë Socialiste. Ndërkohë, do dalim tek sondazhi i fundit, tek sondazhi në shkallë kombëtare. Ky është sondazhi, ju lutem me nxjerrni energji në shkallë kombëtare. Atëherë që atëherë leni ta shpjegoj këtu se kjo më pëlqen më shumë ky ekran i madh. Atëherë kjo është vota në shkallë kombëtare në sondazhin e dytë të ABS News dhe Anxhiri Çeke. Shikojmë që Partia Socialiste ka një rikuperim të lehtë, shkon në 51.1% në vlerat maksimale, duke rikuperuar 0.2%. Shikojmë që Aleanca për Shqipërinë Madhështore është në gjithë kuota humbet 0.3%, Shqipëria Bëhet e Lapajt rritet me 0.2%, ndërkohë shikojmë, dhe dalim prapë të barazimin figurën e Shehajt me Berishën, shikojmë që Partia Mundësia është ajo që ka humbur më shumë se çdo forcë tjetër, 0.4%, duke zbritur në 5.4%. 0.1% kemi një rritje të lehtë të Partisë Socialdemokrate të Doshit, ja Skënder një sekond, dhe Lëvizja Bashk ka një humbje të lehtë 0.1%, gjithashtu koalicioni i Bashës, koalicioni Euroatlantik, ai ka një rritje të lehtë 0.02%, ndërkohë që të tjerat gjithashtu ka një rritje të lehtë me 0.1%. Po Skënder. Shumë shkurt, 3 gjëra. Ai që duhet ruaj kuotat i ka ruajtur, ai që duhet fitoj kuotat nuk i ka fituar, dhe ata që gjithashtu duhet ruajnë si palë tret kuotat, duket se po i ruajnë, që janë partitë e reja. Nuk e dim se cili koeficient, si llogaritet koeficienti, kur kësaj skeme i fut $6 milion lobim në Amerikë. Këtë nuk e dim. Mu nga jo, më kujtohet e 7-7-42, më kujtohet e i skeqi famshëm, 7 kamiona, për 20 badaliona. Po, seriosisht. Gjithmonë i qëndroj diturive të mia në këtë raport me demokracinë e zgjedhjeve, se ditë për ditë e gjithë skema vjen duke u agjustuar. Do me thënë, ato që duhet të bien, vazhdojnë të bien pak nga pak, dhe ajo që ato që duhet rritën praktikisht bien, se duhet rritet opozita normalisht. Normalisht, ajo është normale duhet rritet opozita. Po opozita bie. Jo, nuk është vetëm opozita, janë dhe partitë e vogla të tjerat. Pra ti mendon që dhe të voglat janë duke... Edhe partitë e vogla, kjo Shqipëria Bëhet, që praktikisht është opozitë dhe vogël, po ka një ngjitje, dhe janë të tjerat, pastaj ka PSD-ja, ka një ngjitje të vogël, që është parti tradicionale. Ka mundësia, po është tradicionale, nuk ka mundësia ka rënë më të madhe. Atëherë se do ta mbyllim. Ajo çfarë ne kemi thënë në studio është që partitë e vogla për të pasur eficiencë dhe maksimizim votash do të ishte rruga më e mirë e koalicionit. Në rastin e Fierit dhe në rastin e Elbasanit na tregojnë që kanë përqindje, po përqindje e shpërndar, duke mos prodhuar vota humbet. Dhe duke bërë lojën e partive të mëdha. Dhe lojën e ku i shkojnë Partia Socialiste në fund. Po pra, partive të mëdha. Batut, po me helm, lega. Fushatën më të mirë Partisë Socialiste dhe e Dramës, po e bërnë vetë djathës, si që është zëdhënë si PD-s për atë vizitën e famshme të djalit tam që u përgjigjështrua, apo ca të tjera që nuk u ftuan në Vatikan për varrimin e atit të shenjtë, dhe më e mira është jo vetëm për Batut që të mbyllën të sondazhet se nuk do shkojnë njerëzit votojnë se Kjo është problemi i partive, nuk është problemi ynë Martin. Problemi ynë është që ne t'ja bëjmë detyrën tonë dhe t'japim shqiptarëve temi një pasqyrë mbi opinionet bazuar mbi temi punën e shkëlqyer të Anxhiri Çekit. Faleminderit Martin, faleminderit Skënder, faleminderit Frok, Lami, kënaqësi du kisha program në këtë sondazh dytë, i cili tregoi se s'paku dyshaqe socialistët, por rikuperojnë së paku 2 mandate të tjera. Ndërkohë, mundësitë sa vines voglohen. Shihemi nesër në orën 8, deri atëherë nga Sokol Balla, natë mirë.